Mirëmbrëma dhe përshëndetje të dashur teleshikues dhe mirë se takohemi së bashku në emisionin Arom Shkodre. Në vazhdim të reportazheve që kemi realizuar në jugun e Shqipërisë, ku kemi vizituar qytetet Tepelen, Përmet dhe Gjirokastër, ne kemi transmetuar javën e kaluar reportazhin 314 km larg Shkodrës, ku ndalesa u bë fillimisht në qytetin e bukur të Tepelenës, ku kemi sjellë mjaft detaje interesante, nga ato të trishta deri tek ato të gëzueshme për kuptuar edhe historikun e qytetit të Tepelenës, por njëherë është për të kuptuar dhe mënyrën se si zhvillohet turizëm apo a ka vende interesante në Tepelen që duhen vizituar. Pavarësisht se i kemi cekur, vetëm duke përmendur emrat e tyre dhe disa pamje që e kanë ilustruar, ne ju sugjerojmë që ta vizitoni këtë qytet. Por më tepër janë shkodranët ata që nuk përtojnë asnjëherë për të vizituar jugun e Shqipërisë, edhe pse nuk e gjejmë tani asjetën, pra është përgjithsisht jugu që deri në Tiranë duke sikur e ka cakun, dhe të pak janë ata aventurierë që dëshirojnë të vizitojnë pjesën veriore të Shqipërisë. Ndoshta presi një mundësi akoma më të mirë. Ka qenë klubi Taraboshi, miq tanë të nderuar, të cilët janë bashkuar së bashku me ne dhe kemi zhvilluar këto udhime mjaft mbreslënëse. Pra, në reportazhin e parë ne kemi paraqitur qytetin e bukur të Tepelenës dhe më pas aktivitetet e ndryshme sportive të realizuara në Përmet, në qytetin e Trëndafilave. E kemi mbyllur me darkën e magjishme në Përmet, koncertin që krijoi një atmosferë shumë të këndshme apo menyn fantastike në restorantet e Përmetit. Por çfarë ndodh në Përmet kur zgjohemi në mëngjes? Cilat janë vizitat e para që kemi realizuar në këtë qytet? Unë do t'ju ftoja që të ndiqni pjesën e dytë, pra reportazhin e dytë realizuar në jugun e Shqipërisë, por qëndroni me ne, sepse nuk do të jetë vetëm Përmeti, kemi edhe Gjirokastrën për të treguar për të gjithë teleshikuesin shkodër. Nuk ka gjë më të bukur se sa të zgjohesh në Përmet. Urezit e diellit kanë pushtuar gjithë qytetin dhe i qetësia, ajri pastër, aromat e luleve, t'i kthejnë në të magjishme orët e para të ditës. Një qytet i pastër në çdo cep të tij. Lulet shënojnë shpërthimet e tyre, sidomos në këtë stinë, por dhe gjatë stinës së verës, ato sërish të ruajnë lulëzimin e tyre. Lumi vjosa pranë zbut temperaturët e nxehta dhe bën këtë qytet të lakmueshëm për pushime të freskëta. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ja të shikojmë një shnagë sjell sot tu. Gjëra të mira. Gjëra të mira? Po hajde mi trego pak. Adopsi. Po rigonin ku e mbledhe këto të tjera, ku i mbledh ti? Rigonin në përmalet e Shqipërisë. Po del ti vetë në përmalet e mbledh? Po ja si e mendon. Po kështu peshe letë dukesh. Letë po, kam dhe mendjen të letë, se leta kesh peshen, po s'pa te këte. Je më ndje letë do me thënë? Jo, më ndje letë. Më ndje ndritur. Më ndje ndritur, po se keni dhe këta. Se po s'ke mendje rëzohesh, të ha gjartë për atje. Ta riu, ta ujku. Ashtu, e? Hajde më të rëgo njërë, qarë ke si edhe dhe sa mund ke bërë për t'im bledhë? Po unë kam sjell nga të gjitha, shtë themu, që nga Trëndafili, Shërebeli, Biri, Qaj, Murri, Zgoni. Rigoni? Kja është i situr. I situr, që dhe thot i situr, do me thëmë janë hequr ato... Qo, aje është dhe që kam dhe dhegan, po e ka bërë ajo, gruaja e ka situr që ta kete gac me aji personi që e blenë. A, shtë dhe. Të mos mërët me, është marë aji që e mblef. Pra nuk e lodhur vetëm ti, është lodhur dhe gruaja. Që gruaja e qupat e paketimet e qysh, që vetë një dhe. Që sa e madhe është familje juaj? 4 veta. 4 veta, dakor, bukur. Këtë Maxi Moraman, ku se përdor, njerë i në kohë e kanë përdor, Maxi. Luleaki. Si i thonë juve? E, Maxi i thonë ju, për Luleaki e kanë gjithë në shkentore. Luleaki? Luleaki. Ake, ake. Ake, dhe... Po ku se përdor sot ata aman? Ajo përdoret për, që, për mëqim, për temti në shnjësha. Si bëhet ajo, zjet? Si qaj? He, si pak o gje dhe bën një kocaj. A, se dikur e fusi në përdolape, more, dhe daloj ku shvinde nga fshati, se mban të era mak. Mbajnë varu, këshu, e dhe një tjetër, është një tjetër përdolape, po ajo kam barua. Ajo kam barua, është një qik me, është me del në maja, po është shumë e rralë. Është shumë e rralë. E, edhe... Po tjetër që ke në i gjë këshu që s'ma ka shpar më ndje? Jo, këtu që ke këto njërë. Ato, majtë në zjegë. Majdanoz i Egr ku është? Ky bëhet në përshkëmbij këtu. Në përshkëmbij Majdanoz i Egr. Dhe anës lumit këtu në për Gufa, po unë mbledh në vendet pastra, në për Zhavorina, në për këtu. Bukur. Tjetër. Bëhet në Tidhura. Bëja në mal. Shtok, lule kamomil.
Shërebeliedër, shiko si e Shërebeli, si Floriri. Si Floriri, e? Gjërat e Florita i ka sjell njeri punëtor, e kupon? Po. Që merret ve ikën drejt ai. Kur vete në mal ikën drejt dhe kur vjen përsëri drejt, nuk merret me gjërat e tjera. Nuk hidhet as këtë as andi. Se po hodhe andi këtë do gabosh, kurse unë zgaboj. Bravo. Merren. Domethën ti me gjitha këto e shëron njeriu në bën çiqet. Unë e shëroj, po ai merr një pakë dhe thot, "Unë po shtrenjt 1000 lek apo 1500." Aha. Që ai që lodhet ai së shtrenjt, ai që ma... E keme të vjetra, a? E ke, se mos e keme të reja, një mi. Vjetra, o flasim me shqiptarët, ku dim ne të reja. A, pra. Ai të flasish me të reja të largohet. Ti ke hy në ferra, ti e lodhura, ti e... Po ti shikosh duart e mi ja, ati... Ja, dati shikojmë qik duart, dati. Që duart janë bërë gjak, po shte, tani s'kam filluar mirun. I kam ledhur vitet e tjera, tani hithrin e këto kam filluar. Hithrën ke filluar. He, hithrën kam filluar, fillojnë me radha ato. Fillon agulicia e sta trekova ta. Po, a ke qenë ndonjëherë në Shkodër? Jo, në Shkodër. E bëhet panajër edhe në Shkodër. Po bëjnë apo e larg atje, bly të kuq ai kre biri ai. Po sa larg është, po sa këtë problem keni gjithë ju për me ta nuk vini njëherë në Shkodër. Ore ka arçu pa ime që në Shkodër lart. Pse të vi dhe unë tani? Po të vish, pse çka ka ta shikosh edhe ti në Shkodrën? S'ke nge? Se do vetë. Po pse më gjithë jetën punë? Gjithë, një minutë. Po, një minutë. Të gjithë mbrëmë erdhën këtu, un fletan që gjumë se vajta mlodha hithër në mal, aty. Mm-hmm. Në vetë. Edhe gruaja këta erdhën në dëfryen, un fletan që gjumë se po s'fletet sa shu, s'mures po. Po cili është gëzimi i jetës atë? Kur ti punon nga mëngjesi deri në darkë? Un punoj nga mëngjesi, jo nga mëngjesi deri në darkë, kur është sezon punoj un. Dimrit edhe shes. Vetë. Kurse gëzimi jetës e të mbash familjen që të mos gjelet pa ngren, se po vajte vodhe pastaj o do vesh në burg. Uh-huh. O do marrë është një rrugë e gabuara. Tamam. Sepse unë, dëgjoj, edhe të gjej 100.000 lekë në rrugë, mua do më mbasin 500.000 lekë në shtëpi, po është me provë, jo, më ka ndodhur, kam gjetur dhe më janë më kanë ikur, kam gjetur edhe 7.000 lekë, më kanë humbur 50 në darkë, më thyer xhami e bufes. E kupton që edhe 100 milion lekë të më japësh mua ti ti. Hedhësh atje, unë nuk do t'i marr, do vetë në mal, se atë rrugë ka ndjekur. Më duket ne pastër, më ndjeshme. Ne do të bëjmë një shëtitje të shkurtër nëpërmjet. Qyteti u krijua si një qendër administrative në shekullin e 15 dhe 16, situar nga të dhëna historike turke, si një lokalitet i pasur me tregje, dyqane, magazina dhe bujtina. Kështu kjo zonë ishte një qendër e lulëzuar komerciale. Të dhëna historike otomane të viteve 1431-32 referojnë se qyteti kishte 42 shtëpi, ndërkohë në shekullin e 16 numëronte 136 shtëpi. Në vitin 1938 përmeti kishte rreth 3000 banor dhe 104 fshatra si zonat e ndara. Gjatë luftës së dytë botërore është djegur e përmbytur 4 herë, duke shndërruar kështu disa herë. Afër shkollës nënvjeçare me leqë Gosnishti gjendet kisha e Shën e Premtes, e cila bën pjesë në kishat pas Bizantine të vitit 1976, e tipit bazilikat, e mbuluar me sistem qeremesh e kësulash sferike. Përbëhet nga narteksi, naosi, me ambientin e altarit dhe hajatin anën veriore. Karakteristike përgjithshme e kishave të kësaj periudhe është tendenca për të rritur gjatësinë e naosit në mënyrë që të dominojnë dukshëm në raport me gjerësinë e tij. Muret e kishës janë ndërtuar me gur shtufi, me llaç gëlqere. Apsida shtatfaqshe është e punuar me gur të skuadruar dhe të mbuluara me haqe tullash. Mbulimi i kishës është bërë me rasa guri. Kisha sot ka marrë një formë vërtet të veçantë që i vlen dhe zhvillimit të turizmit nëpërmjet. Po të mendosh se dikur në monizëm ajo funksiononte si një tualet për shkollën nënvjeçare aty pranë. Ne do të vijojmë shëtitjen tonë në rrugicat e përmetit duke përfshirë dhe periferinë e tij. Kjo është shtëpi e parë e madhe e ndërtuar në përmet nga stafaq e Zoica Priftanj në vitin 1903. Na bën përshtypi që në derë janë vendosur emrat e dy bashortëve dhe jo vetëm e të zotit të shtëpisë siç vihet re rëndom. Ky është pallati ku kalova fëmirin time.
Dikur ky quhej Pallati i Oficerave, pasi të gjithë komshinjt ishin ushtarak. Edhe pse dekadat kanë kaluar, e kujtoj kështu që nga fëmijëria ime, duke si kur koha është ndalur përjetësisht. Kumbulla që dikur e gjuani me gurë në oborin e kësaj shtëpije, sot nuk është më. Qyteti Përmetit në Brendësi është i vogël, por i sistemuar mirë. Kultura e qytetit dallohet me një traditë gjatë letrare dhe muzikore. Përpos naimit, vargjet e të cilit edhe në ditët tona janë të kërkuara nga Përmeti, vijnë edhe shkrimtarët e njohur si për shembull Bardhy Londo apo Sejfulla Maleshova. Muzikantët dalluar të nivelit kombëtar si Mentor Xhemali, Elaver Bariu janë përkujdesur që muzika përmetare të dallohet me karakteristikat e saj të një traditë të gjatë kulturore. Përmeti është vendlindje e tre vëllezërve Frashëri dhe disa personaliteteve të njohura të kulturës mbashkëshqiptare, siç është skulptori Odise Paskali, shkrimtari Nonta Bulka, aktores dhe artiste së popullit Tefta Tashko Koço dhe këngëtare së muzikës së lehtë Anjeza Shahini. Nëse vjen në Përmet, pa tjetër duhet të vizitosh punishtet e prodhimit të Gilikove. Këtu ndodhen disa punishte njëra pas tjetrës. Ne do të ndalemi tek njëra për i tyre që bën dallimin, pasi ka areduar dhe vendin për pritje në mysafirve. Ne kemi ardhur ku këtu, një shpjegim të vogël. Ne kemi ardhur dhe punishtja di provio. Që punohet artizanale me dorë. Po bukur, po më pëlqen se të gjitha gjërat këtu janë originale, tradita e Përmetit, pa filluar këto kavanozët, nuk dimë akoma se çfarë ka brenda. Po. Por arredimi që ka bërë shumë i bukur. Sa kohë është ngritur kjo punishtje? Ne kemi 7 vjet. 7 vite. Ky është angazhim familjar apo jo? Keni gjetur punonjës edhe në Përmet? Familjar. Tani më shpjego, do vi mase aroma mirë që në rrugë era portokalli dëgjoj faktikisht. Ne jemi duke bërë gilikon e portokallit. Dije, mund të vim deri aty ku po punohet pa u hapruar dhe shumë, se i dim kushtet. Pra këtu kemi portokallin. Vazhdo edhe çik prej, një lumë shinduar, ju përshëndesim, ja gratë përmetare. Atje procesi i parë që i bëhet portokallit cili është? Procesi i parë është grija që po bëjmë në renden. Ta në renden, në kokër për kokër grijet. Pra ja si janë, dhe ja zonja këtu se si po i grin. Dhe kjo, i heqim me nga pak cikën, dhe pas ta i fillon dhe presim. Dhe kemi në këtë gjendje këshu, dojnë që kujdes, e? Po kujdes që mos i dali që po i doli e bardha. Ajo pasaj do prishë gjatë zjerje, so. A, shu dhe. Bukur, dhe pastaj, pasi bëjmë grirje, si kalon procesi? Pastaj e kalon në prerje. Në prerje? Pastaj në shtryvje. Pastaj e kalon në pe. Ka në pe, po. Ka tre katë procesi. Që të zje të mbaj formën e mbyllur të rumëllakët. Rumëllakët. Po. Kjo kaloj në gëlqere se disa nga gilikot kaloj. Jo, se nuk është aqe i hidhur sa të kalot. Grume nuk kaloj në gëlqere. Në gëlqere kush kaloj, se po habite në Shkodër dhe thonë kush kaloj në gëlqere. Atje kemi, shalqini thonë ju, po unë për përkthej në dialektin geg, edhe po them basani. Dhe akor, basani e fusim në gëlqere, tjetër. Kumbën. Kumbën. Paltijanin. Ara. Se e në to. Bukur, sa qëndroj në gëlqere? E doma. Ka dhe giliko me domate? Po, dhe giliko me domate. Kemi viti 2, viti 3 që neve kemi futur giliko me domate. Po, dhe fantastike. Fantastike, domatja e shile kemi fjallën, ne? Atën e kuqe. Atë kuqen e bëjmë giliko? Ajo që vjen një paksi stërgjatë. Ajo bëjmë giliko, ajo? Domatë, jo, këtë se kisha dëgjuar, se për patlizjane kisha dëgjuar, po. Po, klientët më të shumë të sa vinë dhe dhëmë vetëm giliko me domate. Okej. Bukur, në që se kemi ndër i kavanosë të domatës dhe da shikonim, se si duket pak të në kavanosë, ka apo e keni shqitur? Si, ja, shqitur, vetëm ka njëllur reqeli.
Pak fare më të gënë kelu reqel domate se e përferojnë klientët. A, reqel domate? Ua, më ke befasuar fare, që se ka reqel të shikojmë se si duket pak të në po. Sa me klientëve e marim në mëngjes dhe e hënë në djatë. E kosë më thani që janë shtuar dhe bujtinat në përmet, e kanë edhe pjesë të tyre në menun e mëngjesit, e? Po. Qëfar kemi dyko ka nështë? Reqel figu. Me kushë reqel i figu, e? Reqel i figu që e vëporosi për tikur për jashtë. Ah, dhe ju eksportoni, po e qoni, kryesisht, në? Në Amerikë. Në Amerikë, në që një shkon për këtu në Amerikë? Bravo, pra janë porosit të bëra dhe gjithë kjo sasi shkon në Amerikë e shumë e shumë të tjera. Kjo është porosia e dytë që po bëhet edhe do bëjmë pra porosin tjetër. Pra në Amerikë hanë reqeli e fikut më shumë, ë? E çuditshme ata amerikanët janë andaj. Jemi na marrin në telefon dhe na thonë që kur do na i sjellësh. E kuptoj. Kuptova që tarifa ti rritet një çik nga transporti, po kanë, mos u bëj merak, se kanë që evakuojnë. Ne kemi atë më shumë kemi neve këtu sepse bëhet me dorë, ka fuqi puntore. E di, ka dhe kosën, ka dhe kosën, unë nëse di. Janë zë gjë në rritje për shumë. Bukur. Ja ku kemi këtu në mënyrë artizanale, këtu kemi enë të. Të bëhe zirja. Zirja të gjitha këto, ha? Po. A ke hive të produkti kuftohet, glikoja? Ku, të ka e pjesë atje, ha? Kuftohet. Hive produkti kuftohet dhe pastaj fillojmë dhe mbushim produkti për shumë. Po ju përgjit kofë edhe që të pasër, ke lezet, pasërti. Atë gjë që duan të gjithë, shiko dhe në mënyrën artizanale dhe këto ene që përzien, fantastike. Ne jemi fukur gjithikove, fukur edhe tranas, rosnitës, letët që bëjnë në dorë. Bukur, pra, gjdo gjë mund të gjenë këtu, traditën e përmetit në këto gjëra, pa tjetër këtu. Bëjt edhe kjo rani e shegës që e provoj Shkodra, tani u futëm për në Shkodë me ranin, dhe ishte fantastike që e ka të qyë. Në përshia, pa jo reqenë? Faltijani. A kjo është gjilikoja patligjani? Kjo është patligjani, po, duhet një të vegjër? Po, të vegjër, sërë. Po, atë gjitha një kanë parasysh Imam Bajaldi në Shkodrë dhe thonë, si, me shqeqerë, patligjani? O, po. Shumë e beçanë. Kisa me madhe, shumë dhe turistët kanë përqyër figun e egrë edhe patligjani. Edhe patligjani, pra turistët e egrë? Se Shkodrë ka përqyër më shumë. Shalqinin që ju vejtoni... Basan, ta mësojmë të fjallin e Shkodrë. Rani e Shekër dhe protokollet. E kuptar, shumë bukur, lumë që duart, që vetë të susen. Ju përshëndes, nga ju kemi? Të nga Përmeti. Nga Përmeti dhe ke ardhur këtu që të marrë shak porosita? Gliko dhe raki. Që në kishke muskaskër. Ashtu, o? Po. Okay. Po tani ti e ke për ndonjë mik të mire të zemrës, apo e konsumon familje? Po, ne konsumon për vetën time. Për vetën tënde? Po. Vazhdoni ju në Përmetin që rasin mysafirët me Giliko, vazhdoni, o? Po. E, se është vetëm tradit e Përmetit, do me thënë... Me raki. E, dhe me raki. A, dhe gëzuar. Gëzuar, sa gratë që kemi raki në dhe këtu në Përmet? Plotë pim. Kemi gratë kemi që burat të në. Gëzuar, cilat janë fjallët e rakis në Përmet? Si thuhet njerë? Ja, gëzuar pache. Gëzuar shosh. Kjo është, që është? Gëzuar, jemi këshu. Por ka se bebe të të rëgjim pasaj. Një në dolinë, ka një s'kemi se bebe. Se dolinë, si pas e bebe, si pas e bebe. Si pas e bebe, thuhet, po. Si pas e bebe, si pas e bebe. Shasë në në shukot. Po, ashtë dolinë. Vajnë në kje ullo që është. Vazdonë dolinë akoma, po. Në përmet gotët e pasi zmadhuar, se gjyshi im ka pasu sa gotët e vockla, po shqyri janë zmadhuar në që gotët. Shtatë leshe dhe në vjetë. I kemi një ato, i kemi një ato, kemi sa gotët po glatë, kemi si kuqim. Ja përshëm të në qutani, ali gëzor o keno, një doli për shethe në tu. Ja për Shkodranët, moron në Shkodranët, janë duke u ndjekur dhe që të duke në Shkodranët, se ata vinë shpesh në përmet. Vinë sa për shumë, se do të na kem shumë. Edhe ju mirë se të vini në Shkodër. Përse ne jemi këtu për të provuar këto gjërat e shishme? Për të provuar glikot e domates, që ke kanë të mrekullueshme. Ashtu, është e mirë, a? Shumë e mirë, kërka. O, kishe provuar ndonjë herë më përpara, kjo është hera e parë. Kisha marrë këto modele të tjera, po jo domates. Po ashtu dhe glikoja e fikut e egër, ishte diçka interesante, ishte shumë e mirë. Dhe mund pëlqej shumë. Po, i dëgjove gjithë ato marifete që kanë zje, bëje, fute në gëlqire, haje. E shumë të vështira. Do e bësh ti në Shkodrë apo jo? Do mjeshtrin e vetë kjo punë. Mjeshtrin e vetë.
Kështu që do vim në përmet edhe e blej më mirë, i bjem shkurt edhe e shijojmë. Ndërsa kjo është shumë interesante, sidomos rrëçeli i domates. Domates, ë? Ata një mrekulli, një mrekulli. Se deri tani në Shkodër kujtojnë se ka vetëm arën përmeti. Shiko, gjithë arsenal domate, morë domate. Domate ishte e mrekullueshme. E pra, se në Shkodër përdorin domaten për turshi. Për turshi? Jo, më jo, do ta bëni me sheqer. Hajde blini, faktikisht, se për ta bërë vështirë që ta bëjnë. Shumë, shumë, shumë. Pëlqeu. Ky pra ishte reportazhi që ne kishim përgatitur në përmet, në pjesën e dytë të kësaj vizite. Jemi ndalur për një spot të shkurtër publicitar. Është mundësi e mirë për të gjithë ata të rinj, por jo vetëm, mund të jesh edhe familjar dhe të sigurosh një vend të mirë pune te kompania ProTrade Group. Është një punë që plotëson të gjitha kriteret e nevojshme për një qytetar europian. Kompania ofron mësmiri, jo vetëm fundjavën pushim, një pagë prej 1000 euro, por një herësh edhe një muaj pushime në vit. Le të ndjekim një spot të shkurtër publicitar për të mësuar dhe për të mos e humbur këtë mundësi për të punësuar te ProTrade Group të gjithë ata që janë të interesuar dhe që janë të aftë në gjuhën italiane. ProTrade Group, 10 vite në treg. Rendim pas avantazheve të teknologjisë dhe zgjerojmë kapacitetet tona. Nëse ke eksperiencë, je bashkëpunues, energjik dhe zotron mjaft mirë gjuhën italiane, ne ju shpërblejmë me paga deri në 1000 euro në muaj plus bonuset. Orari punës 9 deri në 18. ProTrade Group. Mendon se dhe është më i mirë për ty duke të trajtuar si qytetar europian. Respekton fundjavën tënde dhe ofron rrogën e plot edhe për një muaj pushim në vit. Rëmbeje mundësinë nga një kompani autoritare dhe konkurruese në treg. Bashkojuni familjes së ProTrade Group. Avantazhi juaj i përditshëm. Mirëpresim antarësimet e reja duke na kontaktuar në numrin lehtë celularit 069-35-75-747 ose email protrade.tl@gmail.com. Adresa Paruc pas rektoratit Universitetit Luiz Gurakuqi Shkodër. Pas të spotit të shkurtër publicitar, rikthehemi në studio, pasi do të vijojë udhëtimi ynë në jugun e Shqipërisë e kësaj rrate ndalesa do të jetë në qytetin e bukur të Gjirokastrës. Nëse agjencitë turistike deri tashmë i kanë lejuar vizitorët, e thonë ndryshe, të qëndrojnë në rreth një orë në Gjirokastër duke pirë një kafe te pazari i vjetër, do të theksonim se Gjirokastra nuk është vetëm thjesht një kafe pikërisht në këtë vend, pasi janë shumë vende të tjera të bukura që brenda një harku kohor 24 orësh edhe mund të vizitohen pra gjithë ato që ofron qyteti bukur Gjirokastrës. Mos e mendoni si një qytet vogël, ka shumë shtëpi karakteristike, vende historike tek të cilat mund të ndaleni. Ne jemi ndalur me kamerën tonë dhe kemi realizuar një reportazh të këndshëm. Ju ftojmë që të udhëtoni në mënyrë imagjinare së bashku me transmetimin tonë. Do donim të qëndronim më gjatë në përmet, por për shkak të agjendës së ngarkuar, u nisëm për Gjirokastër. Kemi kaluar një mbrëmje fantastike në përmet. Gjithë aktiviteti organizuar nga federatat, nga bashkia e përmetit, por akoma më të bukur këtu udhimin tonë bëri shoqëria mrekullueshme me anëtarët e klubit Taraboshi. Sot i ndryshuam planet totalisht. Një pjesa më e fortë e grupit janë nisur për të ngjitur në Mërçk, duke i rënë nga krahu i Gjirokastrës, ndërsa një tre shoqe simpatike të lezetshme, pasi kanë bërë një vizitë punëshe të përmetit, për të larguar nga përmeti të ëmbëlsuara, edhe gilikone domate se kemi provuar, do të vijojmë udhimin tonë për në Gjirokastër. Do të ndalemi në këtë qytet, do kemi kohë mjaftueshme se sa derisa miqtë tanë të shkojnë në mal, të ngjiten në majë dhe derisa të zbresin kemi kohën e nevojshme për të kuptuar Gjirokastritët sa bujar janë, sa mikpritës janë, prandaj na ndiqni edhe në vijimësinë e këtij reportazhi për të mësuar gjëra akoma më interesante. Duke qenë se miqtë e klubit Taraboshi janë nisur që herët me Federatën e Alpinizmit Shqiptar për ngjitje në majën e Mërshkës, tre nga anëtarët e tij vendosën të vizitonin Gjirokastrën. Për
Për të shkuar në Gjirokastër do të kthehemi afër te Pelenës dhe më pas vijojmë për Gjirokastër. E gjithë distanca përshkohet për rreth 1 orë e 10 minuta dhe vlera e biletës përmes Gjirokastër është 500 lekë të reja me furgon. Lëvizjet brenda Gjirokastrës do i bëjmë fillimisht me urbanët e qytetit. Këtu njerëzit tregohen mjaft të gatshëm të orientojnë dhe asgjë bëhet fjalë të humbasësh rrugën. Sapo ju thua që ke ardhur nga Shkodra, e shtojnë akoma më shumë dëshamirësinë e tyre duke shprehur konsiderat të lartë për qytetin verior. Disa duken edhe të mirë informuar për aktualitetin që ndodh tek ne dhe hyjnë lehtë në bisedë. Si do dukën karnavalet në Shkodër? I pe lajmet? Ishte një gjë pa përsëritur. Duke të përsërit tradita që ka pasur Shkodra, dëshirojmë që atë tradit me që kemi dhe mund i angonin aty, ta rikthejmë në Gjirokastër, sepse dhe këtu ka pasur. Sigurisht ju keni një tradit më të pasur nga ato venecianet. Por dhe Gjirokastër nuk i mungojnë këto tradita. Pra Edmondin e keni tuaj juve, a? Sigurisht, Edmondin djalë Gjirokastrit nga një zonë muzeale, në lagja Palërto. E kemi djalë të mirë nga Dunavati, në falë që të thotë. Nga Dunavati, po. I ka bërë në jërë karnavalet sua, apo nuk janë traditë në Gjirokastër? Edmondin në kanë dimuar dikur, me edhe me kërë, unë jam menager arti, mere me këtë punë. Po, mere me këtë punë, të marë. A, ju mereni me këtë punë? Mere, jam menager arti. Par dje kisha një ekspozit artëve figurative, 27 piksojt. Ah, sa bukur, sa bukur. Unë jam brënda sistemi. Marim një mori sugjerime se çfar mund të vizitojmë në Gjirokastër, por do të na duhet një plan ngjeshur vizitash me qëllim që ta shfrytëzojmë ditën sa më mirë. Dikur qyteti ka qenë në Kala, po në vitin 1872 ka ardhur këtu Evdia Çelebiu. Evdia Çelebiu është një kronikan turk dhe ka vizituar Shqipërinë 3 herë. Dhe thot që mbasi u mbush Kalaja, zbriti qyteti afër dhe lagje pare qytetit është pazar i vjetë dhe është afër Kalas, me kërë e tek mbrojtje. Dhe kishtë e thotë 20 dyqanka dhe 200 shtëpi. Shoferi urbanit është një djalë i ri, të cilit përveç timonit, do t'i duhet të na japë edhe ca përgjigje. Sa urban ka gjithsi Gjirokastra? 12 linjë. 10? 10 lagje. 10 lagje, po si urban, si këshu autobus sa ka? Autobus sa plo. Plot? Po, nga të qëta. Aha. Po, janë do lagje e ka në 2 ose 3 autobus. Po, sa prej si njerësit aty në stacion të ju? 10 minuta, krasa 10 minuta, krasu me Shkodrën? Aqe, po, po, eqe. 10 minuta. Nuk bënojnë më shumë, a? Ja. 10 që rekore maksimumi. A, që rekore maksimumi. Sa e prite urbanin soti? Sa e prite? 10 minuta. Asë 10 minuta, sidomos dite aqe vinë të të tëtë. Edhe shoferët i kemi të shkëllqyër. I kemi të mirë, a? Të mirë, të keshu, ku njëti në urban në këna ke shkëllqyër. Ashtu, a? Na u bë dhe rruga tani këtëja, kemi të për bukurit. Dhe shkoni rahat, rahat. Rahat edhe me shoferët me buzgat. Këtu në Gjirokastër ku shikojnë për shumë një nën të moshës tënde, ja lirojnë vendin apo? Na i lirojnë, mua më kanë liruar. Mua më kanë liruar. Okej. Okay. Pra është kjo kultura, do të thonë një i ri, më i vogël çohet e ta liron vendin ty. Raste të rada si në çdo vend. Po, zakonisht e lirojnë vendin. Bile edhe të moshuar më janë ngritur dhe më kanë. Ashtu a? Po ku po shkon kështu e veshur e mbajtur? Shikoj sa bukur sot. Në Varezda. Ai që të roni, të kujtoni, ta përmitoj. Arom Shkodre! Ashtu, bravo, bravo, ju lumë. Të parën që planifikuam të vizitojmë është Kalaja e Gjirokastrës. Qyteti, i pozicionuar në Shqipërinë jugore, është i përfshirë në listën e trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 2005, si një nga pak shembujt e mbijetuar në Ballkan të qyteteve tregtare të stilit Osman. Gjirokastra ka qenë dhe vazhdon të mbetet një nga qendrat kryesore të pjesës jugore të Shqipërisë. Ajo ka pasur lidhje jugore me Janinën, me Bregdetin Shqiptar, Vlorën dhe Pellgun e Delfinës.
Hala e Gjirokastrës duket madhështore që pa hyrë brenda. Vizitorët këtu paguan një bilet prej 400 lekësh për person. Që në hyrje të kështjellës gjendet galeria e topave dhe një koleksion i armëve që janë mbledhur që nga lashtësia deri në luftën e parë dhe të dytë botërore. Kala e Gjirokastrës është e lidhur ngushtë me vetë qytetin. Ajo është e vendosur mbi një kodër, pak të shkëputur nga mali gjërë, e ngritur në një pikë vrojtuese rreth 370 metra mbi nivelin e detit. Krahasuar me kalat mesjetare të tjera të vendit, kjo kala është më e vogël nga sipërfaqja dhe ruhet në gjendje më të mirë. Gjerësia e saj është 75 metra dhe gjatësia 500 metra. Për të shtuar rezistencën mureve të kalas, janë ngritur 5 kullat fuqishme. Është balkoni Gjirokastrës, është pamja e qytetit, pjesa moderne, pjesa karakteristike. Më shumë preferoj pjesa karakteristike, kuptohet. Kuptohet që preferoj pjesa karakteristike. Pjesa e topave që janë këtu, reliket, është avioni që unë Amerikan që përndohet. Samir, Gjirokastra i ka ruajtur këto objektet vjetra, ha? Pa tjetër, çdo gjë është në funksion turizmit, jo vetëm i ka ruajtur, i ka mirë mbajtur, janë trashëguar në breza, dhe tashmë kuptohet që është në funksion të turizmit. Qyteti prapo janë ndjen kimetin kur i themin e Gjirokastrit. Okay. Për gjatë viteve ajo ka pësuar ndryshime dhe zjerime. Rreth vitit 1490 u bën përmirësime të gjëra nga Sultan Bajazit i dytë. Pastaj në vitin 1811 Ali Pasha Tepelena shtoi shumë elemente duke e përfshirë kullën e Sahatit në anën lindore. Po ashtu përfundoi fortifikimin e zonës së Greminës dhe ndërtoi ujësjellsin e Sopotit që sillte ujë në kala rreth 12 km larg. Na bëri përshtypje ky aeroplan i vjetër që është vendosur këtu. Në tabelën pranë lexojmë. Fakte thonë që ky është një Lockheed T-33 Shooting Star, një aeroplan i përdorur zakonisht për qëllime servitore dhe zbulimi nga forcat ajrore amerikane. Në dhjetor të 1957, ai ul në aeroportin e Rinasit në afërsitë të Tiranës. Pas disa javësh piloti u kthye në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por avioni mbeti në Shqipëri. Aeroplani u solli në Gjirokastër në mesin e viteve 70 për t'u ekspozuar në Muzeun e Armëve në Kala. Në Kala në Gjirokastrës do të gjesh disa obore që e bën shëtitjen aty mjaft të larmishme dhe atraktive. Të intriguar nga tabela jashtë, vendosëm të shihnim nga afër një dhomë burgu. Në fillim do njëra nga ne hezitoj për shkak të errësirës, por futëm celularët në punë. Anja, si më ndonë? Qarë burgë, ue... Shko si del avë, dhe që ka dhe presë. Për pushime apo? Për ca pushime të lezeqme? Apo jo? Qarë burgë, sa vita kanë qëndruar këtu e të meshme? Nuk shofare tani, mirë që keni celularet. Oke. Okay. Ikim, ona del ndo një fantazëm. Një vëdhe që këtri me më shumë se shduhet. Lepe dhe hoqë maraku. Ja dhe vendi ku organizohet festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës, i cili është veprimtaria më e rëndësishme mbar kombëtare folklorike në Shqipëri. Kjo veprimtari zhvillohet në kalan e këtij qyteti një herë në 4 vite. Në të marrin pjesë të gjitha grupet folklorike shqiptare, si dhe grupe nga shqiptarët e Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë, si dhe nga arbëreshët e Italisë, Turqisë, Amerikës, Greqisë dhe grupe folklorike nga vende të ndryshme si të ftuar. E ndërsa jemi duke shuar kureshtjen ton, interesohemi edhe për miqtë tan, që në këtë moment janë duke ngjitur majën e mërçkës. Ne po kënaqemi, aktualisht jemi në kalon e Gjirokastrës,
Tri gazetare. Tri gazetare nga Shkodra. Po sincerisht i na të uknash. Kur do të grosh më shumë dëshjoni? Si po ju duket rruga ju? Ajo, dhe pjesa e gjorkat është shumë shumë e bukur për ende. Knaqesh, shijojeni. Po jo, si po e shkon rruga? E? E lëshme? Mos vet. Jo, shumë. E lëshme shumë, ha? Hajt, inshallah mirë, inshallah mirë. Me kompleta, me kompleta. Me këmbë të lehta. Edhe mirë, mirë arshi. E kalofshi mirë. Pafsh. Në vitin 1417, Kalaja u pushtua nga Turqit pas një rrethimi të gjatë. Me kalim në viteve, ajo filloi të luaj gradualisht rolin e një kështjelle për qëndrimin e sunduesit dhe garnizonit të qytetit. Kalaja përmbante përveç barakave për vendosjen e një garnizoni prej 5.000 ushtarësh, magazina të shumta nëntokësore që ishin llogaritur mirë për sigurimin e municioneve dhe ushqimeve të nevojshme. Kronikat e kohës përmendin se vetëm për ndërtimin e vendqendrimit të Ali Pashës, një kull pranë këndit juglindor, punuan 1.500 vet. Me rënjën e Pashallëkut të Janinës, Kalaja do të humbisë shkëlqimin e saj. Në vitet e luftës së parë dhe të dytë botërore, ajo të shërbente si vend strehim për banorët e qytetit për të mbrojtur nga bombardimet ajrore. Sot në kronika televizive flitet për boshatisjen e Gjirokastrës, mungesën e lindjeve të reja e të tjerë. Por si është e vërteta? Ka një lloj kontradikte sepse lëvizja demografike dhe migracioni masiv ka bërë që gjatë 30 viteve Gjirokastra njerëzit lëvizin kuptohet natyrshëm për një jetë më të mirë. Nuk ke si paragjykon se nuk e duan vendin lindjen ose kshu ne kemi njerëzit tan, qoftë në Greqi, qoftë në vende të tjera. Njeriu lëviz për një jetë më të mirë. Megjithatë, gjatë viteve të fundit kemi një prurje të turizmit të ndjeshme, çfarë kanë nxitur jo vetëm njerëzit lokal, por edhe ata që ndodhen jashtë investojnë. Një pjesë e tyre kuptohet jo në masë, por një pjesë e tyre rikthehet për të investuar për turizmin si në qytet si në zonat rurale. Gjirokastra njihet për mjeshtërinë e gurpunuesve, prandaj vizita jon do të ishte e paplot nëse nuk do të takonim qoftë edhe një të tillë. Mundohem të respektoj të gjithë shkodranët, të gjithë shqiptarët. Si janë shkodranët për ty? Për mua janë më të mirët. Më të mirët. Ti merresh prej sa vitesh me punimin e gurit apo të plakës apo si? Kam mësuar që në moshën 8 vjeç. E kam ushtruar pas viteve 90, 91, 92, diçka e tillë. Po, nga e mësove, e ke një babaj, e ke shikimi. A bajtim ka vuajtur në mua. A, shu, a? Po, se sa për të mësuar, apo ishe i prap? I prap, po, e po. Se isha i përkëdhelur, edhe, a gjitho kërë i përkëdhelur. Si e ke siguruar i tese, me këtë punë, apo jo? Me këtë punë, e? Me këtë punë, e? Në vajta që në datën 2 janar, 3 janar më mirë të 91 që kam lënë punën time. Po. Kam punuar disa kongre që ju këtheva, edhe pilova punën. Dhe këtu, tani këtu. Ti je pozicionuar të Kalaja, she këto punimet këtu, në gur, punon me këdhëndjen, ja ku kemi mjetet, të kemi gjithë edhe në proces pune. Ja, një ditë, tre mjetë janë, kam në gjithë. Po modelet këshu i bën vete, apo ti kërkoj njerëzit, i di shijeti. Po, e di se qarë bëj, e di se qarë të rejki njerëzit. Qarë të rejki më shumë, për shumë vizitarë, qarë duan ata? Unë në them të drejtën, në gjdoj gjithë të rejki. Po, unë aqë mund si kam. Aqë mund si kam, se pun gurë ishë pun, do në thënë që nuk më baron këllaj, këtë që shkon ti sot, do më baroj nesër në bazdite. Po e kuptoj. Baza materiale, gjenë këllaj ti këtu, tu në Gjirokastra, apo është vështirë? Gurë, ke gjenë sa duash, vetëm duhet të gjithë gurin të punosh. Po, po, po. Bukur, ja tani në dorë çfarë ke? Unë këtu po bëj pjesën e, bëj një pjesë të kalas, do më thënë që fillon në poshtë, i thonë, tesa hatje, kam mbaruar ati mund të afilmosh, e këtë mbaruar atje, e duke i ku kalas në mbrapa, unë bëj edhe një pjesë. Se po të bëj një komplet kalam, merë shumë kode. Shiko, ti tani lodhësh këtu, edhe thua që ta më përfundosh nesër. Jo, po, dakor, po, kisha në kuptimi që ti do e përfundosh nesër. Dhe njerëzit shkojnë në përdyqane dhe blejnë ato kinezeriet. Më kanë arë një grupë në Anglia para disa vjetë. Kishin qenë në Durrës,
para 70 vjetë, kishin qenë në Durrës dhe kishin blerë gjëra në pamjena ajo, në Shqipëria, në vëndën e fjallë në Gjirokastra, në Durrës, nuk e di se çfarë. E kur erën pa mua, se unë që atë e porte kalasë. Kur erën pa mua që bërë, në punë morën të rajon kazan plerave, erën dhe tiruan plerën, dhe tiruan, në i pëlqeu puna, jo se dhe tiruan, dhe unë, nuk dhe tiruan. Në vitë të marë originali nga duar dhe tua si mjeshtër. Ja, të shikojmë një qikë si e gëzënde, si punon, ja të rëgëm pak shkodranë dhe një qikë. Pak më tutje, afër Kalas, një nën 70 vjeçare, përpiqet të ndihmojë ekonominë familjare të saj. Nëna, sa vjeç je ti? 80 nëna. Sa vjeç je? 70. 70? Po çfarë bën ti këtu? Shet? Çaj, e? Çaj rigon, gurë të vendur aty me këtë djali. Sa orë këtu te Kalajet? Ti ke shikoj se kam orat. Ti ton gjë? Po he fitoj, më fitoj. Bëjmë dhe nëjë që të antev. Bënë të antev? Këtë dhe një të antev aty? Ja, ku i ka të antev. Ajde, të rëgohë, një që ka të antev aty. Ja. Ja, këtu, të antev. Ja, të antev aty, ja i bëjtë nëna me grepë. Kam shuar që i vogër, që i vogër. Po. Vësizat nëna kështu? Vësizat tak? Vësizat tak? Edhe bën grepin këtu, tak. Po shikon e bënë, ke durim akoma. Kam durim si lëdot, dhe një rjesht të bëj, edhe e bëj. Po, ka më që bëjnë grep në Gjirokastra, po jo? Më shatohen, po këto të rejat nuk bëjnë. Njërë bëjnë këto modele, po shumë modele. Modele të ndryshme. Të ndryshme? Të ndryshme bëjnë. Po tani janë bërë mobilet moderne, kanë ku i vënë? Nuk shkoj. Nuk shkoj, në? Nuk i përdorim fare, se u një rënd ta një të pëshinje të lajnë dhe ne kemi qepe dhe snarjet pa këshu. Pa bërë, a? Pa bërë. Ka njerës për shumë që i marri, të huajt më shumë, dhe shqiptarët, po më shumë, mosha të orë. Mosha, po, që duan një qka tradicionale nga Gjirokastra. Tradicionale nga Gjirokastra. Ndërsa është pa dyshim e preardhje osmane, arkitektura e ndërtesave historike në Gjirokastër, si dhe vetë qyteti i vjetër, është produkt i shumë përbërësve. Relidhi i thyer ka lënë vulën në përcaktimin e vendosjes dhe mënyrën e shtrirjes së qytetit, që u krijua dhe u rrit nën kurizet e kodrave, nën hijen e Kalas. Nga ana tjetër, afërsia e burimeve, prej ku sigurohej guri i nevojshëm për muret dhe për çatit, mundsoi pamjen e veçantë që ka qyteti. Zakonisht në qytetet veriore të Shqipërisë do gjesh qytetar nga jugu, por rallë ndodhe kundërta. Emigena është pukjane, e martuar me Gjirokastrit, e gjetëm tek sa po punonte disa byrzylyk për turistët në Hotel Old Pazar. Ky hoteli është i joti apo je punësuar? Punësuar. E punësuar këtu. Po shikoj këto gjëra tradicionale, ndërkohë që ti duart e tua nuk ndalen, domethënë bën nga këto. Se unë dua ta mbaroj. Ah, okay. Flet dot edhe e bën atë, i bën të dyja. Okay, nga jeti? Ai puke. Po ç'ne puga këtu në Gjirokastër? Burri më i motër burri. Burri, po ku e njohë burrin ti? Po ja kështu me shkusi. Me shkusi në puk? Ja, se vesh dashuria. A ti ishe në Durrës? Pra, dhe me shkusi të gjetën burrin në Gjirokastër. Kam nusën e vllaj Gjirokastrite. Ke dhe nusën e vllaj Gjirokastrite, kështu që doli mirë martesa e parë. E pra e vaj tëntë dhe tani ta sugjeron dhe ty burin Gjirokastri, po kombinon puka me Gjirokastrin. Se jo. Po, se kam përshqipin këshu mencia e veriorve me këta Gjirokastrë. Shumë. Shumë, o? Shumë. Puka për shumë dalloj që janë bujarë për këta Gjirokastri dhe se si thonë qik. Keni gabim? A, është gabim, ka? Gabim është. Se në bëjën ati në shkodër me barcalit dhe për Gjirokastri dhe. Në bëjën të të kile këto dhe jam janë shumë, e kanë okay. Gabim këtë. A shumë, a? Po. Që këtë e tute e ta të ndryshojnë bërcaletat që kanë me Gjirokastrit, dhe? Të ndryshoni. Po jetë e vetëm punë, si ka qënë përgjithsisht mirë? Kam ikë e vogël. E vogël, dhe? E vogël, 14 vjeqe. Po. Pasaj në Durrës, aty, u martove, erdhe nuse këtu. Po. Jeton me bashortin, po. Ke kryuar familjen tënde.
Ke dy çuna? Mi gjan vjerën e ke? Ndajti kam vjerën e vjerën. Ja. Mi? Merë dy gjani mas. A kush është djali mas? A i shëndosh. Ku e keme? Po e që gala me djali. Pa bukur, bukur, bukur. Në Gjirokastër gjen dhe mjaft të rinj vizitor që i tërheq ky qytet i gurt. Kur vini Gjirokastër si kaloni kohën? Çfarë bëni? Tani për tani kemi ardhur në pazar, të shikojm rënjët, të gjejm veten, të shikojm naturën. Bukur. Edhe të kaloj mirë me pamjen që ka këtea. Bukur. Po pedh në bazë, pamja shumë e bukur. Bukur. Ti ku je lindur dhe rritur? Në Greqi. Ati e lindur atje dhe Shqipën e ke mësuar nga prindit e tu? E, pse kam mësuar, është Nafisi. Nga Fisi? Nafisi. Okej, okay, shqyë që e kemi për natyrë, edhe të flasim shqiptarë, se e shqiptarë. Dhe ti ke ardhur për rënjit e tua në Gjirokastër? Sa bukur? Jam në Vlorë, në Labova, në Gjirokastër. Në Labova, nga po, Gjirokastër, po, bravo. Po. Qërë do bësh në Gjirokastër, shoqë i edhe me këta kushërin dhe tu, o, oh, edhe kjo goca? Me Nusen. Nusen, jem martuar ty? Jo. Jem për të martuar, po e temi Nusen. Gati të martuar, o? Të ka propozuar për martes? Po, shumë. Shumë, o? Se qëfti bukur, ku e një një uri të dy? Në Greqi. A, në Greqi atje, dhe ti ke lindur në Greqi? Jo, në Tepele. Në Tepele. Në Orgjina, e kam lindur në Ahiroka. Në Gjirokastër. Po si u njëri, u në Facebook? Jo, u njëri tam në Greqi, në Pire. A, në Pire, ti që ndoje në Pire? Ishe një usi? Noja, dhe kisha ardhur Kosta. Për të blerë mërësita. Sa ko jeni bashkë juve? Jemi... Jo, nuk jemi 50. Jo, njemi... 2 vite. A, 2 vite dhe do hidhet hapi drejt martesës apo më fejes njerë? Do shikojmë. Do shikojmë. Kemi akoma kohë. Keni akoma kohë. Në Shkodër keni qenë ndonjëherë? Ku? Në Shkodër. Jo, s'kemi qenë. Do vini? Do vini në Shkodër? Do kishim shumë dëshirë. Edhe këtu herë e parë që vi, do më thënë të vërtetën. Vi me prindrit gjithmonë 2 herë në vite. Por është pamja shumë e bukur. Është ndryshe të kalosh në Gjirokastra jashtë, por është ndryshe ta vish edhe ta Ta vizitosh të shkurë. Ta vizitosh, po. Okay. Të kaloni sa më bukur, ne do donim që t'ju kishim edhe në Shkodër. Planifikoni një udhim aty se do kënaqeni. Mirupafshim, mirupafshim. Të gjitha rrugët që lidhin lagjet e vjetra dhe të reja të qytetit takohen në sheshin e vogël, qafën e pazarit. Kjo pikë strategjike është qendra e pazarit dhe qytetit historik. Aty merë frym pas pjersis që ndesh në të gjitha drejtimet në ngjitje e në zbritje. Do blesh të avion? Apo do blesh në i gjitje? Do blesh të avion? Do blesh të avion? Në të dy krahët e 5 rrugëve që shpërndahen nga qafa, janë të vendosura rreth 100 dyqane. Tregtar, zejtar, artizan, bare, restorante, bujtina përbojnë një pasuri më vete. Ata ruajnë tiparin kryesor të këtij ansambli dhe faktojnë qëllimin e krijimit, ushtrimin e mishërive të kohës, shkëmbimin e mallrave dhe rrjedhimisht shkëmbimin e kulturave, traditave, zakoneve me zonave në jug të Shqipërisë. Le të hedhim një sy edhe çmimeve në një lokal që konsiderohet ndër më të mirët këtu. Rijetzimi i zonës, restaurimi fasadave, mureve, çative, vetratave, tarapave, ndriçuesve, i ka dhënë hov pozitiv tregtisë, zejtarisë, artizanatit, hotelerisë, haneve, bujtinave të lëna për dekada në Harez. Pazari tashmë është një nga atraksionet turistike dhe qendër e bizneseve turistike nga më uniket në rajon. Pazari u ndërtua në fund të shekullit të 18 dhe fillim të shekullit të 19. Si gjithë qyteti, arkitektura i përket stilit otoman. Një nga gojdhënat e përcjella në breza është ajo e përcaktimit të përmasave të këtyre rrugëve. Fatmirësisht, ato ekzistojnë edhe sot në të njëjtën formë e madhësi.
Inxhinierët e caktuan gjerësinë e rrugës duke shkëmbyer dy kafshë të ngarkuara. Sokaqet e pjerrët nuk favorizonin kalimin e karrocave, ndaj deri vonë transportimi i mallrave bëhej me kafshë. Për të shkuar drejt banesës muzeje Ismail Kadarez, ku kemi planifikuar ndalesën tonë të radhës, kalojmë përmes shtëpive të mrekullueshme gjirokastrite. Gjirokastra ishte një qendër e rëndësishme administrative e shekullit të 19, e populluar nga pronar tokash që u kishte xhepi të ndërtonin shtëpi kulla madhështore të fortifikuara. Qyteti ka mbi 500 ndërtesa historike. Muzeu Shtëpia Kadare është banesa ku lindi shkrimtari i njohur shqiptar nga Gjirokastra Ismail Kadare. Muzeu hapi dyert për vizitorët më 28 janar të vitit 2016. Shtëpia daton në vitin 1799. Muzeu ka hapur dyert në 2016 në prerë të parë për vizitorët, është, si që ta shtëpia u ka lindur, Ismail Kadare, është restauruar sepse aksidentalisht është djegur në 99, pasi familja e shkrimtarit është larguar në vitet 70, shtëpinë atë kohë mori shtetit, që vendosën tre familje si pas treja, dhe fatkeqësisht shtëpia digjet dhe rimer familja dhe kthehet në formën që është sot. Tash kuptoj që deri në atë masën që u shkatrua totalisht apo bëi pjesë një djegje pjesëme. Për ditur se sa është restauruar. Po thuajse është djegur totalisht, nga brenda shtëpia është e ribër komplet, por duke ruajtur atë traditën. Banesa ndodhe brenda qendrës historike në lagjen Palorto. Ka statusin monument kulture i kategorisë së parë, shërben edhe si qendër kulturore ku zhvillohen aktivitete të shumta. Të parin që vizituam, ishte pjesa e nëndeshme e banesës. Në çdo kënd që vizituam, vumre një konceptim mjaft bashkohor në restaurim, të ndërthurur shumë mirë me tradicionale. Ua, sa fantazi e bukur kjo gjë. Në përmure do gjenim pasajet e shkurtra, marrë nga vepra e Kadarez. Tashmë vizitorët kanë mundësi të shohin dhe përveç informacioneve për shkrimtarin kanë mundësi të shohin dhe një shtëpi tradicionale gjirokastrite. Më tepër tani bazohet tek romani Kronik në Gur, sepse është ai roman që Kadarea përshkruan shtëpinë, qytetin e Gjirokastrës, fëmirin e tij dhe në ambientin e shtëpisë vizitorët kanë mundësinë të shohin disa video, imazhe për të imagjinuar atë si fëmijë në këtë shtëpi, shoqëruar dhe me audio, të cilat janë pjesë nga romani Kronik në Gur. Dokumentarët qëndrojnë vazhdimisht në transmetim në mjaft ambiente të shtëpisë. Restaurimi është përmbajtur plotësisht projekti fillestar të ndërtesës që përbohet nga dy kate, nga qelari që ndodhet në katin për dhes, ku mbaheshin zahiret ose ndryshe rezervat ushqimore të dimrit. Ky kat shërbeu edhe si vend strehim gjatë bombardimeve në luftën e dytë botërore. Në themelet e shtëpisë ndodhet sterna e ujit që grumbullon ujin e shiut nga hulluqet e çatisë dhe është origjinale. Në katin e parë, nën divani, janë hajatet që përdoreshin për kafshët dhe veglat e punës. Në katin e dytë ndodhen ambientet e banueshme të shtëpisë. Dy oda të mëdha ku qëndronin miqtë dhe dy oda të vogla dimrore që përdoreshin nga familja. Brenda shtëpisë gjenden disa sende origjinale të familjes si mangall, sunduk. Shtëpia Kadare është bërë e njohur për vizitorët falë romanit Kronik në Gur, ku shkrimtari përshkruan çdo detaj të saj. Po, vizitorët janë nga gjithë bota, nuk mund t'i ndaj të huaj apo shqiptar më tepër. Besoj se periudhën e sezonit e verës, numri të huajve është shumë i madh dhe janë ata që zënë vendin kryesor në vizitueshmërinë në muzeut. Por në këtë periudhë dhe në vjesht janë vizitorë shqiptarë që gjatë fundjavëve lëvizin dhe vendosin të shohin shtëpinë e gjenin të letrave shqipe. Si shdijet, vepra e Kadares është përkthyer në vit 25 gjuhë. Kryesisht ne kemi vizitor francez, gjerman, austriak, spanjol dhe italian, por
dhe nga vendet e largëta dhe cilët kanë lexuar të paktën një libër të Islam Fedrës. Restaurimi i godinës është kontributi i shtetit shqiptar së bashku me UNESCO-n, kurse muzealizimi merite fondit shqiptar të zhvidimit. Kadareja ka parë dhe është shprehur pozitivisht për punën e bërë, por nuk vjen shpesh për shkak të moshës dhe largësisë. Në çdo detaj të vendosur këtu, ai është pyetur shpesh, që në vitin 2000 nisi restaurimi pak nga pak dhe për vizitorët u hap në 2016-ën. Shkrimtari Ismail Kadare, 83 vjeçar, ka 3 vite që është kthyer dhe po jeton në Tiranë. Jo larg shtëpisë muzeit e Ismail Kadares gjendet Muzeu Etnografik i Gjirokastrës. Muzeu i ndërtuar në vitin 1966 është ndërtuar në vendin e shtëpisë së ishullëdhësit Enver Hoxha në lagjen Palorto dhe ofron një pasqyrë të karakteristikave më të mira të një shtëpie tipike gjirokastrite, duke filluar që nga tavanet, sergjenët, dollapët në mur dhe papafingot. Nga vitin 1966 deri në vitin 1991, ndërtesa shërbeu si Muzeu i Luftës Nacional Shlirimtare për qarkun e Gjirokastrës, por pas rënjes së monizmit në Shqipëri, u shndërrua në një muze etnografik. Në vitin 1997, një sasi eksplozivi e dëmtoi pjesërisht atë dhe vetëm pas shumë kohësh, ajo u rikonstruktua duke u kthyer në muze etnografik dhe vazhdon të funksionojë si i tillë deri më sot. Nga njëra anë këtu dokumentohet edhe djepi apo dhoma ku lind ishullëdhësi i monizmit Enver Hoxha, por fare pran gjenden edhe pamjet nga shembja e kishave dhe xhamive gjatë monizmit. Dërtuar 3 shekuj më parë, banesa e tipit kull, që përfaqëson një model tipik të jetës së një familjeje qytetare patriarkale të kohës, po vazhdon ende të luajë rolin e muzeut në Gjirokastër. Objekti ka 4 kate dhe të gjitha janë të hapura për vizitorët që janë të dhënë pas etnotrashëgimisë. Ka gjësej 64 dritare, një qelar të nëndhejshëm guri për magazinimin e ushqimeve, një ster uj me kapacitet 130.000 litra, një dhom bunker për mbrojtje në rast lufte apo tërmeti, 6 tualete, një hamam dhe një sistem të sofistikuar frëngjish për vetëmbrojtje. Në përgjithësi, dhomat e muzeut janë të rregulluara, siç do të ishin përdorur në të vërtetë dhe janë zbukuruar me gjëra të shumta shtëpiake, me kostume folklorike dhe artefakte kulturore tipike të një familje të pasur tregtare të Gjirokastrës ose administratorëve otoman që jetonin në shekullin e 19. Vlen theksohet se banesa është vlerësuar si njëra ndër më të bukurat në Ballkan dhe në mesin e më moderneve për nga ana funksionale në kohën kur është ndërtuar. Nga balkoni i Muzeut Etnografik, pamja është vërtet e mrekullueshme.
ashtu si dhe në Tepelen na bëri përshtypje mirëmbajtja busteve apo bazoreljeveve që simbolizojnë sakrificat e heronjve gjatë luftës antifashiste nacional shlirimtare. Është koha për një pushim të shkurtër dhe pirje në një kafe në qendër të pazarit të vjetër të Gjirokastrës. Tani ne kemi ndaj një zgrip këtu, a? Pa edhe ku nga të bjerë kamarieri. Su da si dhe kafen këtu? Do zbres poshtë dhe na e bjerë nga rruga kam përshtypjen këtu, a? Ja njerë ta presim njerë kur të vi. Po sigur vendosim në i bas, apo jo? Bas me qarë. Kush pagun kafet? Okej, okay, kush pagun kafet, dakor? Dakor. Deri tani Gjirokastrës sa të vi kamarieri si u du? Shumë bukur. Ka po shumë vene të bukur po. Bukur edhe më shumë, sidomos un kalon për shtypje shumë të madhe shtëpia muzeit Ismail Kadaris. Okej. Okay. Është bën një restaurim shumë i bukur. E derisa kafja të vi, nuk rreshtim duke kapur detajet. Duke qenë se qyteti pozicionohet në faqen e Kodrës, kaldrëmet këtu, për ata që nuk janë mësuar, ti ngjesin apo dhe zbresin, janë pak të lodhshme. Dhe me thëmë për të ardhë dhe për të kaluar në këto soka, kaq me gur, edhe ne ngjitu zbritu, këtu gra dhe burat izolonë në moshën, 60 vjeçare, brënda? 61 jam unë. 61. U lej që s'pam asnjë Gjirokastri të shëndosh. Më thënë gjithë në linjë jeni ju. Tim shoqi është i shëndosh, tim shoqi. S'pam asnjë moj në rrugë. Ecë. Sa keni problem ju për gjithjen zbritje në këto? Si farm? Ku e keti? Ku e ke shtëpinë? Ke më lart? Kodra e shtufit. Pra ti shkon edhe zbret vetëm një herë në ditë. Me kom. Pastaj zbret prapë për pazarin? Edhe punoj edhe këtu 12 orë. Bravo, nuk kanë kohë në gratë tu për të sokake? A nuk e di, unë flasë për vetën ti. Ti për vetën nuk lodhesh. Bravo, si flutur dhe dukesh. A lodhen në këto sokake të këtu, se pyta dhe një grua më për para, dhe i thash për të gurët këshu jashtë, ko si unë një ta e zoja? Hype, zbrite, hype, e keni vështirësi? Jo, fare. Fare? Fare. Jeni kalitu nga këmbët? Po. Sportiste të gjitha? Po. Kënaqësi, rastësi që erdhëm te lokali jot. Bile gjetet rastin të ulesh orë se ke mbetur gjithë ditën në këmbë, ëh? Sot po. Ka qenë një ditë mirë. Turizmi ka polonizon, sa po vetë shkon më mirë akoma. Mirë, ëh? Okej. E ke provuar emigracionin ti apo fare? E kam provuar dhe emigracionin, por më mirë është në tënd. Në Greqi kam qenë, ishim në Zaki. Po, punove atje? Bëre 100 milion. Po, jo këtu, jo këtu. Dhe tani ke marrë të dyqanin. E ke tëndin apo me qëraje? Me qëra. Si ka ecëm? Në përgjithësi mirë. Punë java lëzon tani. Është akoma fillimi, por po presim, po vazhdon. Bukur, se ne pam shumë vizitorë. Nga Greqia ishin dominonin shumë, sepse dhe kufiri afër. Një sezoni dhe fundi sezoni ja gjithmo grekët. Pastaj në mesin vazhdojnë të duajt. Për shumë norvegjezë, anglezë, në radhë. Moshet e reja në Gjirokastër e kanë gjithmonë atë vendimin të ikin, apo ka një stopim dhe ka nga ata që po rrinë? Si duke gjendja, përgjithsisht e rinis? Në përgjithsi janë gjysëm për gjysëm, dhe duan të ikin edhe duan të rrinë, por më të shumë janë për të ikur. Shpresoj që të mos të ikin, se po lërzon. Bukur, se ti nuk e penduar? Jo. Se të vendin atje në Greqi e ke prapë? Në gjithë të janë fyër, i kam jetuar në Tiranë, djenit të fundit, e të janë kamarur. Okay, nuk e penduar? Jo, farë. E juar martuar? Martuar dhe kam i mjatë. Sa do e të pysja, do e kishë marrë Shkodranë, po do në mbysë gruaj jote. Mos të shikoj pare. A ju për qëmë vëtë jashtë mirë? Shumë. A të ju semi gjithë Shkodranëve që të vinë kësu? Po tjetë. Po tjetë më vëtë dhe shikojnë pazarën, se duan bëjnë që kse hirë Shkodranë. Ta kuptonë dhe nga këtu shikoj që dojë, ja. Opa, këtej. Ja dhe këtej, dhe ne nuk ju shgënjem. Do vini dhe njëherë tek lokali? Old Town. O, bravo. Sa bukur morët me uniform, po nuk kam parë me këtë uniformën, si që ka qenë në kote vjetra. Dhe më jam vjetër, po jam i ri. Ti e shumë i ri, se s'ka rëndësi i thinjë? Në mosh jam i ri, po në shpirt. Në mosh jam i vjetër, në shpirt jam i ri. A, shude, po kjo uniform, kjo stil, e ke zidur vetë këtë model? Po jam kushinjë nga ta të parë, dhe nga këta që tani. Aha, nga ta të parë fare, që do thotë ku ke punuar më herët, si kushinjë? Tek e turizmi Gjirokastrës. Ashtu, ëh? Dhe tani këtu je guzhinjer apo kamarier? Guzhinjer me këtë kapele? Po pra.
Kuzhinier para, sepse po shikoja me ato që mban në dorë dhe më duket po bën punën edhe te kamerieri. Jemi familjar. A jeni familjar? Ktu është një biznes familjar, ëh, që keni të gjithë bashkë. Është restorant tradicional i Rokastrës. Aha. Çfarë ofroni ju për klientët? Se konkurenca këtu shoh që është e madhe. Ja vetëm gatime tradicionale të Gjirokastrës. Të Gjirokastrës, ëh? Aha. Ja, këto që ke këtu. Bravo. Të vjetrat të Gjirokastrës. Të vjetrat, ëh? Me jo me këto salcrat, me këto gjërat që merren nga Italia, nga Franca. Jo, jo, babadene. Babadene, ëh? Emri jot? Jefrim Gjonça. Egzash. Shumë bukur. Mbar si, ju shkoftë mbar. Kur ka nisur akulloret në Gjirokastër? Akulloret nisin që në muajin mars, dhe në qumësht që kur delë qumësht ke bërë aktive për herë të parë, ne dhe në qumësht të presit dhe konsumat shumë, ka shi shumë të mirë. Deri pasaj shkon nga mars deri në muajin të tapë, ne imi gjithë kohë. Bukur, pra darka këtu është, darka është e tokë të qokoladë. Me qokoladë dhe nëzullë, ja. E, shikon, ku kemi qokoladë, që është jetë jetër? Banane. Qokoladë, banane, rulli shtrydhe, karamet, fruta pylli, vanilje. E kuptoj, i ftoft një klientët shumë a frytu ju, apo? Jo, jo. Sa, është ftoft nata në Gjirokastër? Është bukur. Është bukur, është bukur. Ka miq me gjithmonë. Ja. Sidomos sa nga Shkodra janë shumë të mirë, ëh. Faleminderit. E ndërsa pazari i vjetër ishte plot me vizitorë, sheshi kryesor i qytetit duket i paralizuar nga punimet, të cilat shpresojmë të kryhen shpejt, pa penguar shtimin e fluksit të vizitorëve në këtë qytet. Zhvillimi i turizmit këtu duket sikur ngjan një ansambli ku të gjithë e ruajnë traditën, por dhe krijojnë prirjet individuale duke sjellë veçanti parën në përsëritje. Në fund të fundit konkurenca është shumë e madhe. Sa kohë keq punon këtu? Sa kohë keq punon? Po bëj 2 muaj. A, po bëj 2 muaj. Sa bukur, më pëlqen uniforma, domethënë. Si sa bukur? Dhe ky është arreduar me gjëra shumë antike që ka Gjirokastra, ëh? Po. Gjirokastra dhe Shqipëria e mesme, diçka të tilla si karike dhe berberi. Pra ky është me gjëra antike, ëh? Okej. Okay. Gjëra antike të Gjirokastrës dhe Shqipërisë në përgjithësi. Kemi karike dhe berberi, kemi tavolina që janë bërë shumë makina si Shqipërisë. Dhe dritarët karakteristike të Gjirokastrës. Po. Shikon, kemi kine... edhe kazanin e rakisë këtu. Se janë gjëra që ja bisin shumë turistët, ju pyesin se çfarë janë, si janë. Vinë prej ardhje tyre të gjithë. Okay. Je student njerëz apo e ke përfunduar shkollën? Shkollën jam për menaxhim në sektorin turistik në Universitetin e Gjirokastrës. Okay, ka këtu universitet në Gjirokastër, në këtë degë, pra ti e ke plotësuese këtë punë. Domethënë ti ke studime, por punon edhe këtu kamarier. Po. Katën e poshtëm është krijuar edhe një dhomë muze, e cila shërben si një kthim për një shoqëri më të vogël në numër ose edhe për pak privatësi. Kjo për se përdoret? Për luarin e kafës, shumë gjërave, po. Mesisht për kafën. Aha. Përmes këtij reportazhi ne u përpoqëm të sjellim disa vlera të qytetit të ngurt Gjirokastrës, të ndërgjegjshëm se e gjitha sa referuam është një pjesë fare e vogël e këtij qyteti që duhet eksploruar. Nëse agjencitë turistike kanë referuar këtë qytet si një vend kalimtar ku vizitorët nuk kanë qëndruar më shumë se sa 2 orë, tashmë duhet i japin vëmendjen e duhur, pasi qyteti është një pasuri e jashtëzakonshme vlerash, të cilat duhen prekur nga afër dhe marrë një shije të papërsëritshme.
arritur kështu në fund të pjesës së dytë të udhëtimit ton drejt jugut të Shqipërisë. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur si në reportazhin e parë ashtu edhe në të dytin. Ritransmetimin e këtij emisioni si gjithmonë te Inte në orën 15:30. Ne do dëgjojmë udhëtimet tona, janë reportazhet e pafundme që realizojmë jo vetëm në Shkodër, emision në studio, por edhe udhëtimet që na çojnë sidomos tani në sinën e pranverës, në vende me vërtet turistike dhe të bukura. Prandaj, bijoni të na ndiqni në transmetimet tona. Bashkë natën e mirë.